Një ngjarje e rëndë tronditi Prishtinën ditën e mërkurë pasdite. Biznesmeni dhe menaxheri I reperëve kosovar, Albert Krasniqi, u qëllua për vdekje nga babai I tij, Skënder Krasniqi, pas një përplasjeje që kanë pasur me njëri tjetrin. Krimi brenda familjes që tronditi mbar opinionin publik ndodhi rreth orës 17 në rrugën Due Prelleshi. Ndërsa pas ngjarjes autori I dyshuar I vrasjes njoftoi policinë duke informuar për aktin e rëndë. Albert Krasniqi raportohet se ishte në kërkim nga policia në lidhje me një rast të dhunës fizike ndaj ish bashkëshortes së tij, Besa Gashit, që ka edhe një vajzë. Sipas mediave kosovare, vrasja e biznesmenit ndodhi pas një përplasje që ai pati me baban e tij, I cili I kishte kërkuar të dorëzohej në polici pas dhunës së ushtruar ndaj ish mis Kosovës. Skënder Krasniqi u arrestua më njëherë pas krimit të rënd, ndërsa është konfiskuar arma që dyshohet se është përdorur në këtë ngjarje. Pas I vrau të birin, a I njoftoi policinë e Kosovës lidhur me rastin dhe u ka thënë atyre, Ejani se e vrava djalin. Si pas njoftimit të policisë, në vendin e ngjarjes janë gjetur dhe konfiskuar një pistolet, një karikator, tre fishek, një gëzhoj dhe një predh. Pak ditë më parë u bë publik lajmi se Albert Krasniqi dhe bashkëshortja e tij, e cila u shpall mis Kosova në vitin 2016, I kishin dhënë fund martesës. Thashëthemet nisën pasi çifti fshiu fotot e përbashkëta nga rrjetet sociale, ndërsa viktima mbante vetëm fotot personale dhe ato me vajzën. Indieri, rreth 7 orë pare se të ndëronte jetë, kishte publikuar në Instagram një foto të së bijës që e shoqëroi me mbishkrimin Dashuria e babait. Albert Krasniqi nuk është emër I panjohur për publikun shqiptar. Ai ka qenë menaxher I reperit Skivi në grupin Baba Stars. Ndërsa më 13 shtator të vitit 2016 u përfshi në plagosin e reperit Noizi në qendër të Prishtinës. Rigel Srajku, I njohur si Noizi, u dënua me 2000 euro gjop për incidentin ku mbeti I plagosur, ndërsa Albert Krasniqi ishte dënuar nga gjykata me 6 muaj burgim me mundësinë që dënimin ta shlyente me para. Vendimi I gjykatës e ngarkonte Krasniqin edhe me një dënim shtesë prej 8000 eurosh për veprat e tjera në akt akuzë. Dy të pandehurit nuk morën pjesën në seancën gjyqësore në momentin e dhënjes së vendimit. Pas vrasjes së Albert Krasniqit kanë reaguar në rrjetet sociale këngëtarët shqiptar, miq të tij, me shtyre Goldi I Qi, Stresi dhe Getinjo. Nuk po mbesohet që shkove. Pse kaq herët? Pse? Në momentet më të mira e më të këqija gjithmonë ke qenë aty për mua. Ke qenë, je dhe do të mbetë shoku më I mirë e më besnik që e kam pasur në jetë ndonjëherë. U presh në paqe, shkroi Skivi në një postim në Instagram, teksa ndau me ndjekësit edhe disa foto me të ndjerin. Kush të ka njohur të ka dashur? Më deshe dhe të deshe Albert, kjo botë është e fëlliqur, shihemi në botën tjetër. Zoti është I madh, ishte statusi I Stresit. Ndërkohë, miku I tij tjetër, Kozman, shkroi, u presh në paqe vëlla, fjalët nuk mund të përshkruajnë se si ndihem tani.